Mirë se vini në kanalin ton, sot i qka tema e sot më është rëndësia e vitaminës D në trupin ton. Vitamina D luan rol shumë të rëndësishëm në trupin e njeriut dhe mëse shumë ti përqëndrohemi tek kockat, sepse një nga rolet më të rëndësishme të saj është mirëmbajtja e kockave tona. Dopësia e muskujve mund të jetë edhe një efekt i padëshiruar i nivelit të ollet të vitaminës D, veçanërish tek të moshuarit. Vitamina D në ambron kockat që të mos pësojnë thyërja apo fraktura, gjithashtu në ambron muskujt që të jenë më të fort, mos të kemi ndrydje të muskujve dhe mos të kemi lëndime të muskujve. Pra kjo, ndimon shumë në kocka dhe në muskuj. Gjithashtu, përmirson funksionin e trurit, në ambron nga demenca apo haresa, ndimon në serotonin, hormonin e lumëturis, pra mungesa vitaminës D që në depresion, në mërzi dhe angëth. Gjithashtu, vitamina D ndikon shumë në humor të kënjerëzit. Vitamina D luar rol të rëndësishëm në shëndetin e zemrës, sepse e përmirëson funksionin dhe punën e zemrës. Në ambron sistemin imunitar nga infekcionit e ndryshme, gripet dhe sëmundjet imunitare. Po ashtu, dimon në sëmundjet autoimune si që janë skleroza multiple, asma, sëmundja kronit, koliti ulqeroz, e të tjera, këtu janë sëmundjet të zorëve pra koroni dhe koliti ulcerozë. Burim kryesori vitaminës D është djeli, por në vjeshtë dhe dimër kemi temperatura më të olta dhe më pak reze ultravjolëca, pra ndaj njerëzi duhet të marin vitaminën D në mënyrë suplementare apo për mes tabletave të ndryshme. Personat me lëkur më të erët e kanë më shumë vitaminë D se sa ata që janë me lëkur më të bardha po më bjondë. Njerëzit gjithashtu e humbin një pjesë vitaminës D nga dielli duke u plakur, pra me kalimin e moshës keni më shumë mungesë të vitaminës D. Cilat ushqime mbajnë vitaminën D? Peshku, llojet e ndryshme të peshkut, vaji i peshkut, çumshi, produktet e çumshit kosi, kashkavalli, djathi, jogurti, gjalpa, e verda e vezës, mëlqia, këpurdat e të tjerë. Si mund të adini që keni munges të vitaminës dhe? Atëherë në qovë se ndjeni lodhje, nuk fleni si që duhet, pa gjumësi, dhimbje të muskujve, dhimbje të eshtrave, keni depresion, humbje të humorit, keni rënje të flokove, dhimbje të muskujve, humbje apetitit, nuk keni oreks për ushqim, dhe ndjeni shumë shpesh të lodhur dhe të sëmur, atëherë këto e në shenjat që ju keni munges të vitaminës dhe. Pra ndaj duhet të bëni analiz në gjak dhe nëse ju delë munges të merë një suplementet të vitaminës D3 ku i gjeni në gjdo farmaci. Për më shumë video të tila e lutem di që një kanalin tonë sot i qka. Një falim i